AG Motors prej më shumë se 20 vitesh në tregun shqiptar dhe në rajon, është kompania lider që ofron shërbim të specializuar për makinat Land Rover, Mini Cooper dhe BMW. Një kompanie cila e ka nisur në saj të këmbëngulis dhe pasionit të pronarit të saj, ndërsa sot është kthyer në një pikë strategjike për të gjithë ata që kërkojnë maksimumin në shërbimin për makinat e tyre. Kjo kompani ofron shërbime me disa reparte të specializuara, si shërbime motorike, shërbime gjenerike, shërbimi elektronikës, inspekcion general i veturave, shërbim konvergjence, si dhe shërbimi karoceris, në përmjet të cilave garantohet çdo proces ku duhet të kaloj makina brenda këtij servisi. Risia më e fundit është reparti për kambion automatike, i cili ofron shërbim të specializuar për riparimin e saj në të gjithë llojet e automjeteve. Gjatë gjithë këtyre viteve, kompania ka punuar seriozisht në dy drejtime, në burimet njerëzore, me të cilën nënkuptojmë që të gjithë specialistët tanë janë të trajnuar shumë mirë në vendet perëndimore, dhe e dyta është tek pjesët e këmbimit, të cilat ne bëjmë furnizime direkt nga kompanitë mëdhaja gjermane dhe italiane, dhe mbajmë garanci 2 vjetë për pjesët e këmbimit dhe për gjitha shërbimet tona. Kjo është diferenca që kjo kompani ka arritje shumë të mëdha, sepse të thuash garanci është një fjalë shumë e madhe. Dhe këtë e bëjmë vetëm ne. Neve shpresojmë që të zgjerohemi dhe të rrisim kapacitetet tona në lidhje me kryerjen e gjitha shërbimeve, si riparimin e kamio automatike, riparimin e karoceris dhe të gjitha shërbimet tjera. Të gjitha është cikël i mbyllur në këtë kompani. Neve, duke patur specialist të mirë fillt, specialist shumë të mirë, e gjejnë defektin me një herë edhe gjejnë tamam defektin aty ku është dhe jo të nxjerrë një listë të madhe, gjë për të cilën klientit i kushton shumë. Në Tiranë, AG Motors prezentohet me servisin e ri cili ndodhet pranë drejtorisë së përgjithshme të doganës, ku ofrohet i njëjti shërbim cilësor, me garanci 2 vjeçare për çdo shërbim të kryer.